A keni vrejt që 24 orë 4 milion shqiptar flasin veç për Albin Babën? Albin Babgjyshi, tash Babgjysh pi tham se u bon shumë i madh, tash Babgjyshi, katragjyshi, thoj çka dush o burr, 24 orë. Po nja çka kom ba, çka kom vrejt, që Albini, me fol për Albinin të ban të njofshëm. Ndash shaje, ndash livdoje, ki më njoft në këtë Kosovën, kur fol për Albin Kurtin. 24 orë krejt këta kandidat për deputet të opozitës çka janë, nuk kanë çka me fol të interesant në mëdhimën, kur dalin në emision, një orë e gjys, të i ba reklam Albin Kurtit. Një orë e gjys kanë me fol, të mundu me sha Albin Kurtin e të fol veç për Albin. Harran ai që është kandidat për deputet, se ai e din vetëmin shansë e ka me marrë naj votë pe atyne simpatizantëve të opozitës, me dalë në televizor me sha Albin Kurtin. Se tjetër sene s'ka shka me thonë ngroti. Merrni çka ndoni një deputet, një kandidat për deputet ose një kandidat për kryeministër, e shoh Lumnire, ai tjetri, dalin nëpër pazar, kur e pash Bedri Hamzën e Xhavit Halitin të dalë në pazar me ble përsluqe, po nuk bahet fushata ashtu mos paçi ide, hajde burr, shkruan në privat jo të PDK-s, se për besi ju jap ide, se kam ide shumë për fushat. Ju jap, ju shes, fal nuk jap, jap, se ju pare keni, po edhe marre bra është qashtu me dalë jo të PDK-s, me dalë nëpër pazar me lyp, jo po më vyn një sharrë, jo po më vyn, po më vyn një fshisë, jo po më vyn përsluqe, jo kule, jo dimija, jo anena e njerë po. Qysh bën njeri kandidat për kryeministër del nëpër pazar, a, harrova se ju të pazarit jeni gjithë, ja ju pazarit jeni kon gjithë, se ju për pazar, me shit edhe me ble, ju se keni problem hiq. Ja, ju të rruni. Tu, bile kur është puna për me shit shtrejt edhe me ble lirë, ju jeni numër një. Se të pazarit, 20 vjet pazar keni bo me Kosovën, keni shit sa keni mujt me fabrika, me tana çka keni gjetë përpara, i keni shit për hekër, 5 cent kilon e keni shit. Tash, kur pe shoh PDK-ja, kish dalë në protest për shoferat e autobusave në Prishtinë. Thash kqyr, PDK-ja e msheli Feroniklin me 1000 punëtor e shiti, e stërshiti, e sakatoj, i qiti në rrugë 1000 punëtor në Drenas, edhe nuk fol kush një fjalë për Feroniklin që ka lënë 1000 familje pa punë, e shkojnë, protestojnë për 22 shofera të autobusave në Prishtinë, me dalë para televizionit me thonë që na po protestojna kundër Albinit. Jo era ti mas pari protesto kundra vetvetes, që keni shit Feronikelin, e keni shkatru Feronikelin me 1000 punëtor që i ka pas kohën e fundit, e keni lënë pa buk 1000 familje. Që ato do të me dalë në televizor edhe me na kallzu qysh e bon atë punë. Qysh e zhdukt Feronikelin. Ka shkoje, gjithë ai gjigant, vendin e tretë në Evropë e ka pas, e zhdukt, copa, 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 të shnuk, të shnuk, të shnuk, nuk e lat mo as pamuk se keni lonë. Ej, çka keni bo ju? Qysh nuk ju vjen marre burr, beso më kish ardhë marre me dal me lyp, me shku në Drenas, me lyp vota, me thonë unë jam PDK, unë jam UÇK, unë jam kështu, unë jam kështu. A e keni sakatu Drenasin, për shembull, fabrikën për 1000 punëtorëve keni lanë 1000 familje pa bukë bre keni lanë, pa rroga, pa kurgja hiç. A ju e keni marrë tallin ato? A e dihet, haraçin e keni marrë, se hekër e sen e keni shit ato sa keni mujt, se krejt ato shka janë konë për mu shit për hekër e keni shit. Ama popullin e shkrejt e keni qitë në dykojt, edhe shkoni lypni, të thonë unë jam PDK, unë jam UÇK. Po qysh? O, larg jeni me fitu ju, beso, ju kanë met juve hala do Korenjeva bre. Një çikë Drenicës me një mision. O, më të dridh, kimet e flokëve hava me t'i qu njeri. Çka folke për juve? E Drenicës aja. Nuk e as e Prizrenit, as Orekës, as e Podujevës. E Drenicës. Babën vramë, shtatë fëmijë jetim i ka lon. Edhe çka s'ju kish thonë? Thash hallall i ko boll trimnirë se me kon e Drenicës e me dalë me folë ashtu, është koxha një sfidë e madhe, a din se po asoj s'pe anike hiq, aja e kish bombardu. Ani një fjalë kur e kish thonë, që ata që votojnë LDK-n, PDK-n, AAK-n, është njëjtë si me votu listën serbe, a, që ato i kish kallë, krejt i kish përvlu. A, krejt, mi kish qitë, kështu knockout klasik mi kish qitë. Po, por, e shoh këta të LDK-s, që alloj këta të LDK-s, kur pe bajnë një video për Qenë Sharit, ma shumë për më shkon video për Qenë Sharit, se kur pe bajnë një video për Lumnir Abdixhikun. Qash poshtë kanë ra burri fort, që ma mirë me marrë me një Qenë Sharit, se me marrë me LDK-n. A më bësh kërkon një, mos e merrni për të keq që po ju krahasoj juve me qenë, se që ato nuk keni. Po, kur pe bëj një video me fol për një qenë Sharit, po më shkon 1,5 milion shikime, kur pe bëj një video për LDK-n ose për Lumnir Abdixhikun, po më shkon 300 shikime. Tham, këshyrë burë, një qenë i Sharit më e rëndësishëm se këtë LDK. Se s'keni met, se hajna s'keni met, as 12%. Krejt votat e LDK-së e PDK-së janë veç antarësia, që keni ka 50.000 vetë i keni bo, jo kryetari katunit PDK-së, jo kryetari qytetit, jo nënkryetari, krejt që ata 50.000, herët 3, 150.000 vota, veç kryesi keni jo vota. Në popull, po ju garantoj, as një vot nuk e keni jo. Hajde lidhu me shka dush në që se keni veç një gjysë vote në popull, shka dëni keni. Krejt antarësien e juj e keni me vota, veç antarët e juj e votojnë, se keni bo kryetar kahmos, veç me bo numër, me kthy gjinën sa ma shumë, 50.000 kryetare, nënkryetare, sekretare, sekretarica keni bo. PDK, LDK, AAK, në të nanë. Se ju s'keni popull, ju keni veç që ata votus të juj, që ata sekretare, arkatare, se kështu popull normal, thjesht, se keni asnjë, hiq, ama bosh hiq asnjë se keni. Këtë në zerojni. Me shumicë dihet kush fiton, Albini, s'ka tjetër. Për ndryshe, jo opozit, pedini, me 28-in, me 29-in, veç, inshallah s'jav nis kryt me edhe se katastrofin. Ju përshëndes e shihem videon tjetër.